do dit, është në soj si dje, dhe kështu jetojnë këta njeras, plot me pjeshtësi. Mirëmëngjes! Ja dhe bukë pjekë si me një tabaka, të njëjtën bukë do të shesë, që të ditë në qërë dhe jo, nuk kanë lëshuar kur, e qëfarë jetë është kjo këtu? Mirëmëngjes e bukë! Mirëmëngjes, otri! Ku po shkon? Në librari, sa përmbarova një përral të mrekullu, pa! Një me fasule dhe një... Mari! Bukët! Shpet, zi të! Ka taj që shpër dhe të quri, shme shumë, që të përfumë më shkër e pjera. Ja, ja, nuk njërë me ne, shikore shpullën në saj, me të saj e bukur hova të të rat. Mim gjes, i mërë, po nga familja. Mim gjes, si jeni ju, dua, gjeset, është shumë ishtë rejtë. E bukur! Mirë mëngjes! Erdha ty kthej librin tuaj! E mbarove kaq shpejt? E lexova të tërin me një frym, keni ndonjë gjë të re? Po ti dje ishe këtu! S'ka gjë! Nëse më lejoni, do të marr këtë! Do këtë, po e ke lexuar dy herë! Është librimi i preferuar, vende egzotike, duele me shpata, magjira, prince misterios! Nëse të pëlqen kaq shumë, po ta dhuroj! Por zotri... Gulham! Atëherë, faleminderit, faleminderit nga zemra! Është kjo vajzë të shumë me shantën, e hinëzo shumë më shtë të mirë ty. Po që di që në nërdo, a shumë dhja jo kushka, a shumë dhjetër jo nuk ka për të shumë jo. Të quditshëm me të vërtet, është u bryshe nga të gjithë këtu. Jo s'është as pak ashtu si ne, nuk janë as pak nga ju e bukure. Tre kjo punë, që loke në shenjë, Gaston. Ti e gjatari mëj madhë në mbretëri. Pa pra. As një bish nuk shpëton do të prej të e. Ma dje as një vajz. Lumë të goja, leton dhe tani do të regoj se kush është gjau imi artësha. Kush? Vajza i shpiksit? Pikrisht, ajo do tjetë fatlumja që do të marë për grua. Por ajo... Vajza më e mire qytetit. Po, e ti... A nuk është më e mira? A nuk e meritoj valë më të miren? Vajza i shpiksit? Të pasun ti me njerë për sa e pashë, nuk është e mundur të gabosh. Më të bukur se ajo, më të pashëm se u s'ka, të mërtojmë unë me të dua vërte. A i, a u thot, jo më sotri, sotri, krakon, shumë elegan, jo më u shken, i dhe rojime, nuk a jo më shku më të vërta i. Jelita, i të mbarë. Kjo buka është e forë. Po peshku? Po, sigurisht, si është e rëshin, dy dhja. Po është dhika ime. Ka bojë një zonë. Po jetë.